Ushtria italiane lëshoi urdhër për vendosjen e forcave të armatosura në gatishmëri duke kërkuar mobilizimin e ushtarëve, mjeteve ushtarake dhe strukturave shëndetësore të ushtrisë. Në një urdhër të pashembullt, ushtria kërkon që njësitë e saj territoriale të rrisin stërvitjet për luftime për shkak të tensioneve ndërkombëtare. Urdhri i datës 9 mars tekson gjithashtu nevojën për mobilizimin e të gjitha mjeteve ushtarake, helikopterëve dhe sistemeve të artilerisë. Pas pushtimit të Ukrainës nga Rusia, Ministria Italiane e Mbrojtjes ka vendosur po ashtu rregulla të reja për punësimin e ushtarëve, duke thënë se duhet bërë çdo përpjekje e mundshme për të rritur numrin e forcave të armatosura mbrojtëse. Sipas urdhrit, të gjitha stërvitjet, edhe ato të niveleve më të ulta, duhet të orientohen vetëm drejt luftimeve. Çdo regjiment duhet të trajnohet për të operuar si një njësi e madhe ushtarake, tekson mëtej urdhri i Ministrisë së Mbrojtjes Italiane. Ky urdhër ka bërë që ekspertët dhe analistët në vendin fshin të ngrenë alarmin se ushtria italiane po përgatitet për të luftuar. Është një demonstrim i qartë se vendi ynë tashmë është një palë bashkëluftuese. Qytetarët po mbahen në errësirë se si qeveria për fat të keq po na tërheq në një luftë, zhvillimet e së cilës, nëse vazhdojnë në këtë rrugë, do të jenë shkatërruese. Kushdo që ka shërbyer në ushtri gjatë 30 viteve të fundit nuk ka parë kurrë një urdhër të tillë për mobilizimin e trupave. Po të eksperti Mauricio Acerbo për agjensinë e lajmeve ANSA.